Në qofë se bashkia ka të rëgu një shqecim për një OJF dhe për aktivitetin e saj, mendoj që është më me vënd që bashkia dhe këshilli bashkiak të tregoj një interes më të madh për zbatimin e ligjit. Ligjë vëndësi na ka vënd një detyrim ligjor për gjitha bashkit në Republikën e Shqipërisë, cilat të zotrojnë aksione në shoqërinë sportive, të cilat janë të detyruar të shesin një vit nga hyrja në fuqi e këtij ligji. Shkodra e ka bërë kjo me zë se ka lidhje. Po çani ne ka lidhje me përgjigjen e presidentit, do merrem bashkindi. Po do merrem bashkindi. Po dilën kur duhet fushata për zgjedhje lokale, ditë kur ajo është Velis, që ka shkelur ligjin. Do vit aty. Futu me opozitën, do thua erë Velia, për këtë arsye s'duhet zgjidhet. Për sa kohë një rapal e ka këtë. Ne më mendoj se drejtori do kush emisionin në debat po bën. Ne s'kemë marrë për prezantuar. Vim tek ligji. Pra, po të vësh në kandar peshën e zbatimit të ligjit dhe zbatimit të rregullave të brendshme të një OJF-je, besoj që këtu bim dakord që ka më shumë peshë zbatimi i ligjit sepse është nuk kemi këtu fushatë elektorale për zgjedhjet lokale. Edher. Ke mund të kesh shumë drejtë. Jo, kam ke shumë drejtë, kam. Jo, që tash më ndaj, do të them që s'ke. Do të them ndryshe. Po që s'ke, më që se ose se folë me kompetencë për këtë. A më thut do sot jemi shqetësuar për shkak një situatë që ndodh. Dakor, nuk të pyeti do të jemi shqetësuar për këtë, jam shqetësuar për këtë tjetër. Për sa kohë është ky debat, është ky situatë, ama duhet të bashkë transparencë nga ana juaj edhe në e kemi më 2 vjet shumë shpejt. Zi lokal, shoqata rajonale. Vim tek procesi. Vim tek procesi. Ta mbaroj Aldi dhe Taj. Vim tek procesi. 2 vite më parë është keni bërë ndryshime statut. Keni bërë disa ndryshime statut, të cilat e kanë shpërndar të drejtën e përfaqësimit në Asamblenë e Federatës, pranë organit më të lartë vendimtarës të kësaj këtij institucioni, e kemi shpërndar në gjithë futbollin, nga futbolli profesionist në atë amator. Dhe kemi studiuar një skem e cila është nga keni marrë këtë model. Kjo është një miks midis modelit francez, kosovar, italian. Okej, dhe keni shtuar numrin e delegatëve? Jo, nuk kemi shtuar numrin e delegatëve, kemi shtrir nivelin e përfaqësimit. Pra, nëse më përpara në Asamblenë e Federatës vinin dhe përfaqësoheshin vetëm klubet profesioniste, tashmë vinë dhe përfaqësohen edhe klubet amatore, jo vetëm që vinë, po vinë në mënyrë të barabartë. Vinë me të njëjtën peshë specifike në asamble. Dhe për këtë është studiuar një skem e cila i dikton shoqatat, 8 shoqatat rajonale të Federatës Shqiptare të Futbollit të zgjedhin me rregullat e tyre përfaqësuesit që do të përfaqësohen në asamblen e Federatës Shqiptare të Futbollit.